Takimi mbi 60 minuta me celibashin. Kim del nga zyrat e KQZ, çfarë u diskutua në praninë e kryematit dhe tabakut. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, ka zhvilluar sot një takim me kreun e KQZ, Ilirian Celibashi. Takimi ka zgjatur mbi një orë, por vjen para mbajtjes së zgjidhjeve lokale. Takimi vjen dhe në një moment që po punohet për reformën zgjedhore. Po kështu, vizita e Kim në KQZ vjen një dit pasi zëri Amerikës zbuloj se një kablogram inteligjencës amerikane tregonte për financimi rus të Partisë Demokratike në Shqipëri në vitin 2017. Bëhet me dije se tema për të cilën u diskutua lidhej me financimin e partive politike në Shqipëri, duke ndjekur zhvillimet e fundit, ku zëri Amerikës publikoi një lajm me pretendimin se Partia Demokratike kishte marrë 500.000 dollar financime nga rusët gjatë vitit 2017. Pas përfundimit të takimit, ambasadori amerikane nuk pranoi të jepte asnjë prononcim për mediat lidhur me tematikat e diskutimit.